Ndërprerja e energjisë pikërisht gjatë kohës kur në komisionet parlamentare po diskutoi marrja e një kredie prej 70 milion eurosh nga Bersh për nevojat financiare të OSHE-s, ka shkaktuar debate nëpër sallat e mbledhjeve. Energjia u ndërpre tekse në komisionin e ekonomisë, po fliste administratori i OSHE-s Adrian Çela. Në qoftë se një biznes i duheshin 170 deri 186 ditë të merrte energjinë elektrike. Në të njëjtën mbledhje, Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku u përplas me deputetin e Partisë Demokratike Agalliu. Falni një sekond, kjo foto tani është Jo, do ta ndaloj foton sepse është qesharake. Jo, ti nuk bën dot foto kështu sepse i ke janë në funksion. Janë në funksion. Jo, nuk është etike. Unë jam ajo që sa të morën foto. Po i kushem. Po ti më sa të Dëgjoni, të lutem, të lutem. Zotja Galliu, të lutem tani, dëgjoni, një sekund. Ndërpres vledhjen. Ndërsa në Komisionin e Ligjeve, votimi i marrëveshjes u bën në errësirë. Atër, me qënë se s'ka më diskutime, e hedhim në votim, kush është në parim pro? Ndërkohë, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka sqaruar incidentin me ndërprerjen e energjisë gjatë punimeve të komisioneve parlamentare. Sipas OSHE-s, ka pasur shkëndijë elektrike në një prej kabinave private në afërsi të kryesisë së kuvendit, ndaj për arsye sigurie, është dashur që të stakohet linja që furnizon zonën me energji elektrike. Sipas njoftimit, energjia u rikthye përmes një linje të dytë të energjisë.